Kanë vetëm tre javë që kanë ardhur në jetë, por Nox Leon dhe Vivien Marshelin, binjakët e qiftit artë Hollywoodit Brad Pitt dhe Angelina Jolie, do të lënë gjithë botën pa frymë. Fotot e fëmive më të shumë pritur në mbarë botën janë publikuar në dy revistat më të një amerikane, People dhe Hello, të cilët së bashku kanë paguar gjithsej 14 milion dolar për ekskluzivitetin e 19 fotografive. Shifra marëmëndëse sigurisht që do të qkoj për mamirësi, Fotot e pare të Kopertinave të regojnë dy binyakët me prindrit e tyre dhe katër motrat e vëlezrit e tjerë, Maddox, Zahara, Pax dhe Shiloh. Angelina duket rëzëlluëse, por me njëherë kritikët e saj shtrojnë pyetjen, a do tjetë e aftë super nëna të kujdeset për dy fëmijet e tjerë biologjikë. Pas i pakon më parë, ajo deklaroj se ndihej më pranë tre fëmijve të saj të adoptuar që kishin vuajtur më shumë në jetë.